Reshjet e shiut dhe të debores kanë krijuar jo pak probleme në qarkun e Shkodrës. Aksi Bogë-Theth dhe Shkodër-Theth janë të pakalueshëm për shkak të reshjeve të debores. I pakalueshëm është edhe aksi Shkodër-Vermosh në qafë të Bërdalecit, ku ka më shumë se 50 cm debor. Por pastrueset po punojnë për hapjen e rrugës, ndërsa 200 familje kanë mbetur pa energji elektrike. Në njoftimin autoritetit verior, bëhet me dije se pjesa qafthores tek tunelet panoramike vazhdon të jetë bllokuar nga urtëqet. Aksi Bogë-Theth vazhdon të jetë bllokuar segmenti prej rreth 600 metrash në zonën e tuneleve. Në aksin Tamar-Vermosh, reshjet e debores kanë vazhduar gjatë gjithë natës me intensitet të lartë dhe vazhdojnë edhe tani, ndërsa është punuar pa pushim me dy bërpastruese dhe me mjete të tjera duke mbajtur të hapur aksin rrugor. Ndërsa niveli i lumit drin shënon kuotën e 6.10 metra, me rënje prej 5 cm shme orën 18 të një ditë më parë. Niveli i liçenit shënon 8.20 metra, me një rritje prej 5 cm shme orën 18 të ditës së premte. Sipërfaqja totale e përmbytur në bashkinë e Shkodrës është 1.120 hektarë, e pandryshuar me një ditë më parë. Në bashkinë e Pukës, gjatë natës ka patur reshje debore rreth 10 cm, vijon pastrimi rrugëve nga drejtoria shërbimeve, ndërsa nuk ka rrugë të bllokuara. Aktualisht disa fshatra në Fusharrës dhe në Pukë mbeten pa energji elektrike.